e rrymës në veri të Kosovës. Na tregon fillimisht se sa është e rëndësishme një marrëveshje e tillë dhe ndoshta në pika të shkurta çfarë përmban. Pa dyshim që ke një lajm shumë i rëndësishëm fakti sot që unë njoftuam edhe për një marrëveshje në raport me udhërrëfyesit rreth implementimit të marrëveshjes për çështjen e furniturit në pjesën e katër komunave në veri të Kosovës. E kujtojmë pra faktin që kjo faktikisht realizohet diku 22 vite, pra periudhë në të cilin pra ajo pjesë nuk është faturuar, pra që nga pas lufta, pra nuk është bërë faturimi energjisë elektrike në katër komunat e veriut. Dhe kjo, si marrëveshje, ka një rëndësi të jetë të madhe në shumë aspekte, përfshirë tu edhe aspektin politik, sepse kjo nënkupton edhe shtrirje të autoritetit edhe në pjesën e katër komunave të veriut që ka qenë për vite pra çështje edhe sigurie rreth edhe inkasimit të hyrave në atë pjesë, mirë po e ka dhe rëndësine vet ekonomike. Ne dim që ka qenë një barë vazhdushme bugjetore si për qytetarë, mirë po gjithashtu edhe për bugjetin e shtetit në tërsi. E kujtojmë që deri në vitin 2017 faktikisht ajo pjesë, pra tarifat kanë qenë të përfshira në pjesën e tarifave të qytetarëve, pra kostoja të se është gjeneruar në ato 4 komuna dhe pas vitit 2017 pra është tentuar të mbulohet kryesisht nga bugjeti Republikës së Kosovës. E kujtojmë pra që shumë atë parimesh pra janë sidur rreth 11-15 milion në baza vjetore të kostës pagesës për furnizim energji elektrike në ato 4 komuna e kanë qenë faktikisht edhe më të larta pra vitin e kaluar për shkak që kishim një 5 fishim të qmimeve për shkak edhe të krizës së energjisë elektrike dhe vazhdon të jetë ende problematike. Nëse shikojmë pra dhe qmimet brenda ditës së sotme dhe ditës së nesërme ne shohim që dikun pra një megavat si dhe të rrëth 280 euro i cili i vite më parë pra ka qenë dikon rënës qmimin 30 euro, kështu që kemi një shkak edhe situatës pra dhe luftës të cilë ndodhë në kontinentin tonë, kemi pra një situatë cila ka pasojat e veta dhe ka afektuar shumë sektorin e energjisë elektrike, kështu që përshpresojmë që kjo arrin një loj stabiliteti, pra fuqizim në aspektin politik, sepse për mes licencimit nënkupton edhe subordinim pra në raport me regulat e tregut, në të cilet pra për duhet nënshruar një kontrat me kostin, gjithashtu duke bërë këtë kontratër me kostin, kjo nënkupton edhe njuhje e kufive energetik, sepse dim që kosti pra ka rritur edhe pavarësin e saj energetike, lehtësim i madhë bugjetorës si për qytetarin, gjithashtu dhe për bugjetin e shtetit, stabilizim për sektorin e energjisë, sepse kemi parë pra ndërmarja kost vazhdimisht të shtendur me fakturat e saj her në një institucione, her në institucionin tjetër, mënyrë që të mbulohen devijimet, gjithashtu edhe për mbushje obligimeve ndaj organizatave ndërkombëtare ku veç Kosova është antarësuar. Po sa pritet të zgjat e gjithë procedura deri kur mund të filloj ndoshta faturimi i energjisë elektrike në këto komuna? Ne shohim që faktikisht edhe në udhërrëfyesin janë të specifikuar një varg datash, disa lidhen pra në raport me marrëveshjet kontraktuale të cilat kanë të bëjnë me disa prej ndërmarrjeve publike në këtë rast ZRE-n edhe kostin, mirë po disa janë pra dhe marrëveshje komerciale të cilat parimisht lidhen me kecin. Ne në kuadrët Komisionit për Ekonomi kishëm sot në raportim edhe kostin faktikisht ku datoj të jetë edhe dita në të cilën ata raportojnë edhe për raportin e tyre vjetor, mirë po patëm mundësinë edhe të diskutojmë raport me marrëveshjen e sotme, kështu që edhe në kuadrë të deklarimeve të tyre thënë që sa i përket pra institucionit në fjalë, shumica për obligimeve janë çështje të cilat mund të përfundohen brenda ditëve, janë disa elemente të cilat parimisht kuadrë të marrëveshjeve që mund të kenë me kecin, të cilat janë të kryesisht natyrës komerciale, mund të zgjasin disa ditë më shumë, mirë po një periudhë gjatë, kështu që mendoj që parimisht ka shumë elemente pozitive, e rrugës është që të ndiqen sa më shumë edhe sa me më pikëmëri pra këto obligimet të cilat të derivojnë edhe këto data a fatet të dhënë aty, dhe tek një stabilizim i një gjendje cila ka qenë një barë vazhdushme dhe një problematik mjaftë e madhe. Në anën tjetër, zonja Statovci, kësaj marveshje i është gëzuar edhe lista serbe me edhe deklaratën të teritori, por a mund të ketë probleme pasi që si pas tëre të gjithë punëtorët si inkasantët, për edhe ata teknikë do të jenë